Bravo. Kalzana e cili ka qenë rulli i Hakim Thoqit në luftë. Është shumë gjëna me bolazën dikuj me spjegu sa të masit e vjetit që lëkon rulli Hakim Thoqit. Pa një dhe? Rulli Hakim Thoqit është drejtori drejtërisë politike të UÇK-s. Do të pedim që ka qenë drejtori politikë. Ja po, nëse e dim atërë nuk fullet që dhe... Dhe unë kam problem se nuk bedin shumë ushtarak kështë në kohë. Po në izede, në unë e di, po... A i ka qenë kupolla, a ju pëlqen njerës dhe sot Hashim Thoqi në jetën civile, a su pëlqen, a ju duket i hishëm, a ju duket të can, a ju duket trim, o qeshti kik tërciore që më stëmë që skoran si heqë. Sëpse ne nëse ke posë një UÇK, dhe në kryet e asaj UÇK ke posë një kërër politikë që ka posë amë Hashim Thoqi. Dhe ti pas ta e thu që tjetëri nuk u kurgjohën për jo munë, atër nësa i sukon kurgjohën, kush jemi natash, që jemi kod gjithë në vartës të komplet të tyne. Dhe prandaj për mu, jo figura e Hashimit, për figura drejtojt të drejtërisë politike, du të ruhet, të respektohet, sepse ajo ka qenë bërthoma, ajo ka qenë prezentimi jonë i UÇK-s, me ato rëthona, me ato mundësi, me ato aftësi që i ke posë si të cilëna. Asë ne në ashtë akur njësë se kemë kry dëtyren në bënyren më të miren, më perfekte që kishim posë nështë kritika vetë, se cilë për vetën e vetë. Një po të ti lishëm, ne në abu një punë, dhe përdu me dollë të një proverbë, që të pjekin pak mision në kështu, në kështë në thirë në izolim. Dhe doktor Rëgjepi Smojnaj, ku o thirë në pytje në Beograd, kanë qenë disa fletat bërë dhe që i ka për në shkrujë suf Karakush. Karakushi. Dhe mba të fleta një nafqunë një zëllimi në renda, ja këna bon djetë i zëllimi, ka shkrua dhe këtë berisër da. Dhe këthirin pyte, profesor e Gjepi në shgjallë, mundet në shku, isha në dhonë me to, po vjen, tha, shka ki, tha, shka bo, i ka dhonë atë, shka ki, shka e, thot, nuk e keni bo për këthimin mirë pej Shqipës e Serbesht. Thot, jo, apo, e, mirë shumë, thot. Ti, me martash, me shkua tje, me nabo për këthimin, që ku Pra, për të regoj diçka, ne në ka bo punë bëllë, në aty të kemë pru këtu, që a ka posë qëllimin, kjo kërëj. Kështu që në përë të përëthëm, ne me aftësi, pa aftësi që dikuj të ashtë për doki me të meqëm, pa meqëm, ne kemë rrimë e bo një punë. Kemë rrimë e bëjnë faktorin dërkomtarë, do të tajo këpullë, zbashku më krejtë, me më bëjnë faktorin dërkomtarë që ne jemi shlirimtarë e para, që bojmë luft shlirimtarë 2, dhe që luftojmë me të vërtet për liri 3. Pra ndaj në ato vendosë me në animuni njukë. NATO nuk ishtë kryu për andi vjetë edhe me bindëna, për NATO festoj ke 50 vjetorin ku ka sulmune me 24 mars. Do thot kishte 50 vjetë që i sformu. Do thot 50 vjetë nështë ke mujtë me bindë NATO, po të njëjtë NATO, që ne jem ka bojmë luftë për liri dhe jatër. Pra ndaj, kjo është kulmi u që kësë, kjo kulmi i gjithë personeshve që kanë që nërke, kjo është kulmi i gjakut të vrarëve, martirëve, dëshmorëve, Po kjo është edhe kulmi i gjakut të derdhërë të vramën në përburqet Serboslave prej mas luftë dytë botënore dhe dhe ditën e shlerimit, ku NATO në arë dhe ne, me qëse NATO nuk mund të me hi me komësori, sepse ishte atër një ndërvire tjetër, komësorin e NATO-s e ka pranu UÇK-n dhe UÇK-a ka kryj komësorin e NATO-s në kombinim me ta. Kështu, kjo është epilogu i luftës dhe i kësa i lirije, që për më duket nuk jem të ja ditë të rëndësit shumë, sepse liria nuk është kry komplet, liria do në punë, liria do në me majtë edhe ljoptë, liria do në me shku vëllatje në Berlin, po mësë me rajtë, me pru rezultate, ose më thonë që nga nëngujtë. Liria do në edhe opozitë, do në edhe opozitë, por liria do në edhe opozitë, opozitë për që është i kruciale, për që është i të më dhatë kombit, për që është i qenë primare që kalojnë jetnat, që kalojnë lufta për liri, duhet me marë vendimet për bashta. E jo me bo lojna për pushtet vjedej. Për pushtet kanë tako bëll, mu marë me bo lojna, po të mirat cilat jënë dibit popullit. Nuk në avyjnë një parlament që gjuhet me boj, nuk në avyjnë një parlament që gjuhet me tim, nuk në avyjnë një parlament që gjuhet me filikash, nuk në avyjnë një parlament që ofendojnë shëqëshoshin, po nuk në avyjnë asë deputet të cilët janë vazal të liderve vetë. Që gjdo gjo, gjdo gjo shkelin edhe në bjë,